me e qira. Un jam e ku i kanë shpita ty. I ja ku i kanë gjene gjallë këtu. Ku të vetëm, ku të largohem, nga të vetëm. Të vetë këtu në fund të linjës. Mund të fisë drejt. Po jo për s'kemi. Pando. Eshtë aju atje e bëtëria. Jo, nuk është atje ka shumë. Po jo është atje e bëtëm. Ke gjetur shpi tjetër? Ja. Po, ka gjetur shpi tjetër. Hajde me Kela se nuk rafuzë në do të unë, a shikoj. Ky do të nafut në një vend tani me Kela. Jo, nuk ndodha ja kur. E po atje unë. Edhe një. Ma mua më lënë kontinje se jam hapë në gjegja. Të lutem shumë. Të lutem shumë. Ta nisi me radhë. Të lutem shumë. Të lutem prit. Unë ka gjepë të. Petraj, të lutem. E nisi me radhë. Shtëpia ku jetoni nuk është prona juaj. Në para, një sekond. Mirë, nuk është prona juaj. Mirë, sjasim, po. Nuk është prona juaj. Pas tre, dhe ju është miratuar qeraja sociale. Po, në rregull. Pa tavan dhe pa qirkove. Po, në rregull. Pra sado vlerë që ajo kontratë ishte dhe për sa kohë që ajo kontratë do të qëndrojë. Po, unë tani një prit. Sa herë jemi takuar bashkë për të gjetur zgjidhje për shtëpi? Shumë mirë. Kam qenë këtu? Këtu ke qenë. Bukur. Kemi folur? Kemi folur. E keni refuzuar ju qeraj? E kam refuzuar. Pra e keni refuzuar ju? E kam refuzuar personalisht. Pretendimi ka qenë që në atje kam detyrë edhe atje të rri. Të lutem. Kam 20 vjet që po rri atje. Edhe 20 vjet ty më që më kanë ngelur atje të vdes. Petraq, gjëja më e thjeshtë. Të lutem, të lutem. Gjëja më e thjeshtë për mua është që të dal tani të drejtoj mediave për të thënë, ja ku jeni zotria refuzon të gjitha llojet e ndihmave nga pushteti lokal. I refuzoj. Po jo, nuk është ky qëllimi. Kryetari çfarë punon me banorët e Çarzenit? Atëre, pas tërmetit të qershorit të këti viti në që preku fshatin Qafzet, Floqe dhe Vidovë më së shumti, patëm dëme të konsiderushme, ka përfunduar rekonstruksioni 23 shpive dhe ka përfunduar gjithashtu ndërtimi 3 shpive të reja nga fillimi, si dhe kemi një list prej 246 banorës, si dhe kanë përfituar bonusin e dëmë shpërblimi dhe janë në proces likuidimi nga pushteti qendror, pasi bashkia Kolonjës, një bashki e vogël me mundësi të pakta të ardhurave që këtë proces ta përballonte vetme, por është përballuar nga emergjencat kombëtare civile nga pushteti qendror. Në këto momente nga dëmet e ndodhura nga tërmeti ne kemi hasur në problem në 4 familje, të cilat rezultonin që ishin të pastreha nga tërmeti i Qafzesit, pasi në shtëpit ku u dëmtuan nuk ishin shtëpi pronë të tyre. Diku ishte pronë e zaptuar, diku ishte një shtëpi e lënë në përdorim nga familjar apo të afërm të largët jetonin në Amerikë dhe për këtë arsye shtëpit nuk këto katër familje pra përfituan me njëherë statusin e të pastreve nga bashkia e Kolonjë dhe prej gati 6 muajsh kanë në dispozicion miratuar nga Këshilli Bashkia Kolonjë vendimin ku kanë të drejtën dhe kanë fituar të drejtën për qera sociale pa tavan dhe pa psirkohore. Pra, sa do që t'jetë kjo vlerë dhe për sa do kohë që t'jetë kjo vlerë. Ne sot ndodhemi në Qafzes, pasi si që shikoni temperaturat janë të ulta, dimri pa afron, dhe kemi dy familje nga këto pasi të tjerat janë zgjidhur, të cilat refuzojnë të përdorin qeran sociale të Bashkisë Kolonjë. Sigurisht që kontenjerët janë aty, por sfida ime personale, sfida e qeverisë është që asnjë banor të mos jetojë në kontenjer gjatë kohës dimrit. Dhe kjo është arsyeja pse ne jemi këtu, që këta banor të kalojnë në shtëpi me qera, prej 6 muajsh nuk e përdorin këtë opcion dhënë nga bashkia, fondet janë aty, listat janë miratuar, do t'ja u vë këtë vendim në dispozicionin e juve. Banorët muajt e parë pretendonin që nuk ka shtëpi për këtë pjesë. Unë jam aktivizuar vetë personalisht dhe familjes Festim Çaushit i është vënë në dispozicion një shtëpi brenda fshatit Qafzes për të jetuar me zotin Petraq dhe bashorten. Po bisedojmë për shtëpinë që është gjetur në fshat për të jetuar. Familja e Visit që kam përballë besoj që është mbyllur marrëveshja për të shkuar në qytetin e Ercekës, por u aktivizova vetë për të thënë që po ka shtëpi dhe ne mund ta gjenim dhe unë personalisht ja u gjeta shtëpinë, megjithëse ishte një punë që banorët mund ta bënin edhe vetë për të zgjedhur preferencën e tyre të shtëpisë. Banorët thonë se kanë një prokurë që lejohet që të punohet në shtëpitë e tyre. Shikoj, ligji i emergjencave e ka të qartë këtë pjesë që janë ndërtuar shtëpi të cilat kanë lënë banorët pas tre, pra pas tre tjetër. Nëse dikush jeton në Amerikë dhe ka një pronë dhe ka prej 15 vjetësh jeton atje, i bie që ligjërisht shteti të ndërtojë shtëpinë e dytë në fshatin e origjinës. Pavarësisht se banori ka prokurën në këtë rast. Detyra jonë për këta katër banor është e pushtetit lokal është që të sigurojë banesa sociale dhe ne këtë po bëjmë. Për harkun kohor të një viti po ju sigurojmë qera sociale dhe më pas
në vitin e ri buxhetor të 2020-s, besoj që do të arrijmë marrëveshje me Institutin e Ndërtimit që të bëjmë një projekt dinjitos, jo vetëm për Qafzezin, pasi në listat e kolonjës janë rreth 54 familje që figurojnë që nuk kanë një shtëpi të tyre dhe qëllimi jonë është që të ndërtojmë shtëpi sociale vitin tjetër. Për sa kohë këto shtëpi të ndërtohen, patjetër që kontenieri është një zgjidhje siç Petraqi dhe zonja e kërkon, po sfida ime personale është që dimrin ta kalojnë në një shtëpi. Jo, nuk do të hiqen kontenierët fizikisht. Unë dua të largoj banorët nga kontenierët për të mos jetuar në vështirësi. Dhe vërtet dua ta them këtë për mediat. Është e rëndësishme. Unë vi nga mediat dhe është e rëndësishme për të thënë. Nuk janë pas zgjidhje banorët e Qafzezit. Janë ndërtuar 23 shtëpi rikonstruksione të thella, 3 shtëpi nga fillimi dhe kemi vetëm 4 familje të cilat kanë pasur probleme se kanë qenë të pastër, pra nuk e kishin një shtëpi të tyre. Nuk është se nuk ju është ndërtuar shtëpia, se u ka ndodhur problem. Ishin të pastër. I kishin zaptuar një shtëpi, një familjar i largë dikush, ja u kishte dhënë këtë shtëpi në përdorim, por nuk ka qenë shtëpia e tyre. Dhe ne kemi një listë prej 6 muajsh që ka qenë në dispozicion dhe bëhet fjalë edhe një herë vetëm për 2 familje të cilat kanë marrë zgjidhje, por siç e dëgjuat edhe vet e refuzojnë të zgjidhen për shkak të facilitetit të tyre. Kontenierët nuk do të hiqen, por sfida jonë është që banorët të jenë në një shtëpi të ngrohtë gjatë dimrit. Kam thënë edhe këtyre. Ku jeton? Unë kontenieri jetoj. Atjeri. Se nuk largohesh. Nuk largohem se kam gjën e gjallë këtu, kam mallin, kam shtëpinë, ja ku e kam aty Afrika. Jemi mirë aty në kontenier. Pse ti ke na kontenieri unë? Atje kemi tërë mallin. E kam para spisë. Po bashkia brenda fshatit po të ofron një shtëpi. Po brenda fshatit nuk largohemi të, bekam afrën. E ka larg mallin. E kam larg mallin, po ti ke ande unë, nga sot kryetari. Të vetëm nuk të fshatit. Zotri, çfarë u është thënë sot? Do hiqen kontenierë? Na kanë thënë që do të hiqim kontenierë. Llafe, na kanë thënë. Po, e. Në kontenierë. Nuk la kanë thënë do hiqen. Jo, e nuk jetohet, nuk jetohet. Nuk jetohet. Nuk jetohet, shkoni gjeni një banesë sociale, sa se jo paguam bashkia. Në rregull. Ne nuk i kemë ndesë jam mirë atje, unë pse ti gati unë? Ti ke na kontinjer, pse ti ke unë? Jam mirë atje valla. Jam grot, jam mirë. Nuk dua ti ke unë këtë. Pse ti ke unë poshtë për pjetë ndaj këtë? Djalim ka vdekur, kam gjasë. Tëm këtu në kontinjeri. Rrim aty. Aty do ta kalosh dimrin? Po tani në bashkë na ka thënë kryetari që të gjejmë një shtëpi, tha me qira, tha në bashkë, tha të paguajmë. Po në rregull, tha në vetë. Po na gjetë shtëpi bashkë, unë jam dakord. Dhe kam 6 muaj e 15 ditë po thuaj se afrohet që jetojmë në çadër. Dhe organet vendore kanë ardhur, na kanë parë se janë lodhur. Dhe prefekti i Korçës ka ardhur deri në një farë vendi, po më tutje si benin kembët se ju qajshin gomat. Ja, ja. Kjo është kryesorja, jam lutur. Dimrin ku do ta kalosh? Në ajro, ku do ta kalosh? Bashkia të ka ofruar. Sot kryetari, ja ku e kam konkretisht këtu dhe më ka ardhur të zgjejmë një rrugë zgjidhje bashkë. Cila është? Është që të më afroj një shtëpi që është në rikonstruksion e sipër, që s'është mbaruar akoma, dhe kërkon që të bëj një rregullim atje. Mirë, po unë nuk jam dakord se unë kam një vajzë të smur dhe është larg nga shtëpia ime gati 200-300 metra. Nuk i siguroj dot vajzat se janë vajza. Dhe kryesorja është që kryetari thot gjej një zgjidhje. Unë po përpiqem të gjej një zgjidhje, po s'po e gjejmë dot. Po kryetari ta ka gjetë zgjidhje? Më thot këtu ku po ju them tani, që të fish të rish këtu 2 muaj, 3 muaj, derisa të fillojmë të bëjmë rregullimin e shtëpisë ku unë banoj sot, që rri. Ti e kundërshton këtë ofertë? Unë jam në kundërshtim me kryetarin sepse unë nuk kam garanci tek vajza e smurë, se është vajzë 25 vjeçare me prapambetje mendore të moderuar dhe ajo çdo tani çdo pastaj bën veprime gjatë natës, ngrihet, lëviz, bën. Unë jam në kontroll si një prind që i dhimbset e vllati, se unë nuk e kam gjetur në rrugë. Ajo ishte pjesë e jetës time e para vajzë, ashtu ma dha Perëndia Zoti, nuk e bëra unë, erdhi rrugës. Tani unë i kërkoj kryetarit që zgjidhjen ta bëjmë. Kryetari thotë në çadër nuk të le. Unë i them nuk kam ku vete. Edhe po përpiqemi tani me kryetarin. Ja dhe të flas dhe vetë kryetari që unë këtë i kërkoj. S'kam ku vete, atere, se s'kam garanci. Familja e Festim Çaushit është familje e prekur nga Tërmeti, jetonte në shtëpinë e babait të tij, prej vitesh, edhe jeton. Pavarësisht se 45 vjet atje. Gëzon një ndërtesë tjetër, shtëpia e tij e vjetër, e cila
ka qenë në kushte të vështira dhe është kthyer në një magazin, është kthyer në një magazin mollësh prej festimit. Specifika e festimit është unë kam takuar pa qenë kryetar bashkie në datën 2 qershor apo jo festim. Okej, okay, komunikuar. Dhe ka një vajzë e cila ka nevojë për mbështetje të veçantë. Prej 6 muajsh festimi gëzon të drejtën e qeramarjes pa tavan dhe pa hapësir kohore. Festimi ka refuzuar këtë qeramarje, ju është ofruar ndihma e punonjësve social nga bashkia e Kolonjës për pjesën e vajzës, edhe këtë pjesë ka refuzuar. Besoj që shtëpia e cila festimi thotë që është në rekonstruksion, nuk është në rekonstruksion, është në përmirësim e kushtesh higjiene, pra një shtëpi e pabanuar që po lahet dhe pastrohet për të futur një familje. Nuk është gati. Nuk është gati këtu i ndërroi kryetarit që ajo është në rekonstruksion, se një dhomë nuk është suvatuar, nuk është rregulluar. Janë tre dhoma, nga cila dy dhoma padritare dhe unë nuk jam dakord me atë. Mediat janë këtu, mund shkojnë të shikojnë. Nuk është zgjidhja ajo. Pra, gjithë sfida është këtu që banorët si rasti festimit dëshirojnë të rinë në çadër, unë nuk mund të lë një familje dhe sidomos vajzën e festimit në çadër. Patjetër. Ë? Është në punim si po. Rregulloj një dhomë atje, të ri me allon atje dhe është më sigurt atje se sa në. Po këtë kryetari dakordsohesh ti me motrën? Po dakord tonë kryetari bashkisë. Punga të taku të. Unë kam për detyrë të të ofroj shtëpi. Ashtu, shtëpi më ofrove aty pushtë. Këtë mua. Rregull. Ja ku ke motrën time. Jo, jo. Si ka duhet të njëri ose të përshëndetem, na vjen edhe një çikran. Se nëse se u mundojmë edhe juve edhe me këto kushte tona. Shumë të gjata intervista. Ne vetë duhet të